Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Falendrimi të nësi të këmjëtë më Allah subhanu atë lusë dhe ati përgjërojmë që të lafdraj dhe të të bekoj dërgu me ti Muhammedin sallallahu ala sallam familjen shokët dhe gjithë umetin e ti të përgjëdhur dhe pa të shem në këtë pjesë të umetit të përgjëdhur ne gjithër ku lutëmi për këtë tërsi do të me ndje që i në të lutë për, për vetë dhe për gjithë ata pasardhës që kemi milion inshallah në këtë, në këtë rukë shumica vllaznive janë që nuk kanë prezantuar kur janë mbajtur të herën e parë dhe rrëdhimisht besoj që janë gjona të reja. Edhe pse edhe përsëritja është shumë e dobishme. Mirpo kjo temë, të cilën do ta trajtoj tash, edhe nëse të ka ikë ligjrat e parë ose edhe shpjegimet e tjera me të cilat ndërthurret, ka po shumë mirë sepse është e më vështirë ë në ligjratën e kaluam i prekën disa pika se si me ngjallën emocionin edhe motivin po edhe me ngjallën idejen për me gjetë vetën të këtë ligjerata. Aleikum salam wa rahmatullahi. ë uh, do të thonë alojna tek hyrja, tek hyrja e sëmundjeve të zemrës. Sepse në moment që nuk e gjen vetën, tek ilaçi që ti të, të propozohet. Rëdhëmisht tulet disponimi edhe gatishmëria për me përfituar prej atij ilaçi. Duhet me bind vetën që ti e për këtë ilaç. Mi po rëdhëmisht për me bind, duhet me bind ja që je Po aq më tepër, shumë shpesh njerëzit bindën që janë smut, por nuk kanë gatishmëri për me mora masa konkrete për mushëru. Edhe shumë shpesh, për shembull, në komunikimin me një pacient, pacienti e pranon thotë, po po e di që jam 110 vjet i smut, por kam pas frik më u ballafaqu me smujën. Ose e kom kriju një hamendje që smuja mund të më vonë më shumë se sa më merr mendje ose ë veç lojmi për smujën ma kish ma kish trash dhimbjen edhe frikën edhe vujtin e kështu me radhë. Kto janë hamendjet njerëzit? Mi po këta amen janë janë të dëmshme. Tu janë dëmshme sepse nuk lejnë më marr me problemin tan konkret. Kurse tek fetaria, tek procesi i përpjekjes për mëfut tek Allah subhanahu wa taala, do të thonë çështja është e rrezikshme. Ktu nuk mundi më, më thonë e kom pranuar realitetin që jam i smut, po po rriç këtu i smut. Sepse ajo smuja mund të me gjehnem, me të kushtojë në xhenem, mund të të kushtojë në dënim varr, mund të të kushtojë me me devim kuptimin që për shembull prej formave që Allah subhanahu wa taala dënon, të largon pi udhës në një kohë ku ti nuk e ke menuar që mund të shku largu. Për arsye është shumë ransi, e rëndësishme mi rre këto këto pika për me ardhur të tek kjo bindje që mundi me pas problem dhe nëse kemi problem, duhet me bind vetën që do të më morë me problemin dhe rrëdhimesh duhet me lënë Allahu azhul me mrid deri tek tek ilaçi. Me mrid deri tek shërimi edhe mbi gjitha me fituk nasin Allahu subhanahu wa taala. Për dallim, le Nëse mormi si paralele, nëse mormi si paralele sëmundjet fizike dhe sëmundjet e zemrës, të sëmundjet e zemrës, të sëmundjet fizike, kërë këndjes, edhe me pretendu që po baj sabër. Po do me duru po do me rrët, ose të po do me duru e, edhe vjen për një ambientit të një rëthonës tilë ku njerëzit, se kanë shumë problem me duru se kanë shumë problem me, me jetu me vujtje, me jetu pa shëndet e kështu më radhë. Po këtu nuk kemi të bëjmë me dishka tilë, këtu pa tjetët të me mormasa për më, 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 më Ktu jo vetëm që duhet më mor masa, këtu duke i mor masa ti e tu boj ibadet. Përpjekja më shëru, edhe vetë dëshira për më shëru është ibadet. Pse është ibadet? Sepse në fund jo për çka ti e bëdon me zemër? zemrën. Sepse do më konon artikulli më i mirë i mundshëm që e blen Allahu te barekuta. Kjo është një formë e komunikimit me Allahun subhanuhu teala. Edhe pse kjo është e tëra, diçka që nuk shpërfaqet. Na nuk mundi më po se si na gjithsesi prej nesh po komunikon me Allahun nëpërmjet të brendshmës së Mirpo nëse Allahu në zemrën tonë, e shet që ti do, do me pranun këtë realitet, që mund është me pasë smujet zemrës saktuara, cëllat na, ishallah, në ligjratat vijem, këna mi, këna mi për cëllat smujna të folen. Pas taj, se si cilën veçmas, me se si cilën mirësh, edhe do mu liru pisaj, lilla, jo për tja asyjet jetë, se ndo shtë të përshamë edhe dhe në dhetin cilin jeton, ose në, në familje, kështë, ma ata të kanë bo gabull që që shi, e din që jemi ndjema dhe të kanë bo gabull. Jo, jo, ama Allah së të pranon që ashtu. Në më e akiretit në ratë par, rëzikshmërin e raportit Zot Rob. Në këtë në këtë, në këtë relacion do të më këtë temp. Jo në relacionin e familiarizimit me smujet. Se mund është më familiarizoj. Madje çdo njëni një prej neve, për shembull, kur komunikojmë me shokët e tonë, edhe ndoshta edhe në komunikimin verbal e pranom, e di çe ki e di e di çe e kam. Por doni smuj caktuar ku diun vetë pëlqimit ose të ndimësis ose dëshirës për përbuzin e të tjerëve ku diçka të tjera. Më mirë po kunase e kallmi çka alarm. A na pranon Allahu çështën? Atëherë duhet me mi hap syt edhe mi hap vesh edhe më kanë shumë dëmend shumë kët varg ligjëratash. Unë sot inshallah do ta bëj një do ta sillni një arsye tjetër që besoj që është shumë shumë mir, e rëndësishme nëse e kapni mirë e kuptoni pse duhet mi kushtuar anësi zemrës. Nëse kapët mirë. Ju edhe një vlazër, se, e dini vëllazër se ë në fetarin ton Uh, ulzimin ton, uh, këtë përpjekjen ton, më afru të ka Allah subhanu ta'ala, që na kitë këtë qumë islam, e qumë i din, e fe, ne ndërtomim bidi qka ne ndërtojmë mbi një dritë. Domthonë nuk i hesmin tërë. Ajo dritë të është Kuroni, fillimisht. Shpallja që Allah subhanahu wa taala ka zbritur pe Ahmed sallallahu alaihi wasallam, po edhe krejt shpallja të mëparshme të cilat na kanë shumë më në mbrrin, të cilat Allah subhanahu wa taala ka, ja ka zbritur pejgamberëve të tij. Mas kësaj e kena si dritë themelore sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. U zomën në përmes së dritës për zemrat e tona, dhurimet e tona, përpjekjet tona mbi afrut Allah subhanahu wa taala. Do nuk, nuk kena me një rrugë pa qëllim. Po as nuk jena me një rrugë ku qëllimi nuk e ekzist, nuk e ka një një dritë e cila i ndihmon për me shumë me hesudhën. udhën. Pastaj Allah nuk e kalon vetëm Kur'anin e sunet, e kalon edhe natyrshmërinë e pastër. Do të shumë gjëra ndoshta edhe për cilat ti mund të mungojnë argumentet fetare, ose nuk i argumente mjaftueshëm, ose argumentet i kipe nuk i kipe perceptimin mbi tot mjaftueshëm, mjafton me u referu natyrshmërisë tonë edhe me kuptuar vërtetën mbi ta. Edhe çka këtë kjo me të ndihmu me rrugtu drejt Allah subhanahu wa Tash, na duhet me vetë vetë vetën. Cila është arsyeja më ma e madhe e fetarisë? Do të thon, pse je ti fetar? Pse ullzu, Pse i xhami? Pse na mozë? Pse i vadeti? Cila është arsyeja themelore e fetarisë tonë? Është dëshira më afër tek Allah Azza wa Kjo është thelbi. Do të thon, thelbi i krijimit është që na me adhuroj Allahun Azza wa Jalla. Mirpo, ky adhurim te Allahu, është veç robëri, pa doni komunikim, dashnie edhe shpresë edhe frikë? Ja, jo, do të thon, shpresojmë, dashurojmë mua frut tek Allah subhanahu wa taala. Tamam, tash e realizojmë me len Allah te Zotit. Qysh mumi kët kët rrugë më bë, me, bon, me ilm apo me dije. Tash nëse kjo dije mbi kët qëllim më të madh të jetës, çen ka themeli këtij rrugëtimi. Atëherë kjo dije nuk guzon më kalu kështu shkela shkolla do si do, domethën ë është elom që me pas mirë, mos me pas nuk është problem. Jo, kjo mos me pas është shumë problem sepse mundot me të kushtu, sikur se meselja e mendjemallësisë, një grimë se mendjemallësisë mundot me të kushtu me mos hyrje, mos hyrje në xhenet. Dhe këto kërcënime që ka bëu Peygamberi sallallahu alejhi dhe sellem, nuk janë kërcënime thjesht vetëm për friksim. Se Peygamberi sallallahu alejhi dhe sellem nuk ka asnjë harf në kit sunetin e tij, me thonë, është harf i pa pavend është i pa qenë, është i pa themelt, jo, gjithë shka e kod do më thojnë në vetë, edhe do më thojnë në kodë vërtit. Ta kur Rasullaj ka zonë se mundët me ndodhë, përshak me ndemansis me përfundu, në këtë rrezik të lart, që mos më mujt me injenet, kjo duhet me me ngre alarmin në zemrën e gjithë së cilit prinish. Tamam, tash Kurani Suneti na tyshmëria. A është e mundshme me pas edhe një drit tjetër? A është e mundshme me pas edhe një kushtimi shton, një imunitet tjetër, në sa të cilët na më njoft vërtetën edhe me njoft batilin. Me njoft çka është diçka shka e knoqë Allah në subhanu wa shka e idhronë Allah në të barë një hadith, që shënëri ma Mahmedi, shikë shuaj bi thot që hadithi osahi, prej Nawas ibn Samanit radhiyallahu anhu, po citoj fjalë për fjalë shumë edhe po e komentojmë, sepse mbi këtë hadith ndërtohet këtë kjo, kjo trajtesë. Tot Rasullullah sallallahu alaihi wasallam. Fa darab Allahu mathalan siratan mustaqima. Po Allahu subhanahu wa taala po a juve një shembull. Po a merr juve një shembull e ky shembull o kthesoj. E para thot, po mer hadithin, e merr shembull një rrugë të drejtë. Ndërkohë që ngani hadithin, filloni me me ilustrua dhe me e, një për me krijoni para edhe një vetë thot, Allah për fytyrëm në mëna vetvetes suaj. Do të Allahu po merr juve një shembull, një rrugë të drejtë, siratan mustaqime. Pastaj thot: "Wa ala janbati s-sirati suran." Thot në këtë rrugë të drejtë, anësh në djathën të majt, në dy anët e tij ka gardhe. Ka, do të thonë, rrethurim e cila është në tanant. Pastaj thot: "Fihima abwabun" mufattaha thot te çdo dy muret te çdo dy thurime te çdo gardhët thot janë të dyer janë të dyer dhe dyer besoj që edhe te na gjun shipe po nuk e di a përdoret çdo dyer nuk thuhet do e mos vetëm dera shka hapet dyer është ajo nëpërmjet cilës të në hi, me një vend tash ka derë ka perde a është pa derë a më thuhet hymje thuhet port është për me hy thot wa alal abwab suturun murkha Po tek dyert janë do perde të çlëshuara. Nuk janë dyert domethënë me dorës, po janë perde. Tash e kena udhën e drejt. Jan muret ose gardhët. Ato kanë disa dyer. Pastaj tek dy dyert kanë perde. Thot wa ala bab as-sirat da'in yaqul ayuha an-nas udkhulu as-sirat jami'a. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tek porta kryesore e siratit, e kësaj rruge tek fillimi, ثوت نيو ثيرس ثوت هنن روك كريت هني روك هنن كتقول تجث ثوت ولا تتعرجوا اذا مس وش مانغني اذا مس وش ترموني رني دريت كتقول مس هني رني رني دريت ثوت وداعي يدعو من فوق الصراط ذا نيو ثيرس ري برميود ري بيروك إذا شفت كيف فإذا أراد أن يفتح شيئا من تلك الأبواب قال ويحك لا تفتح Thot kur e se dikush po do me muafru, mu afru, mi qiell që tu perdë të, të shnë dyrve, thot mos gabo me i qiell. Thot fe inneka in teftahu te ligjhu. Thot sepse nëse, nëse i qiell, i hap që tu dy, që tu perdë, vetë se ki himo. Dhe më nuk është dere cila e hap edhe këshu pi ashti që po bonë, mrejnë edhe këthejesh. Jo, a e qiele, shkojmo në tonë. Pasaj thot, was siratu al islam tash pa mes sallallahu alaihi wasallam po do me zbrthy shemin to sirati çka udha është islami pastaj thot was suran hududullah këto dy gardhët anësh, thot janë kufit Allah subhanahu taala janë haramat. janë ato kufit se cilët të i ka caktuar Allah subhanahu taala që zguzon mushkel nuk guxon mu të i kalu pastaj thot wal abwab al muftaha maharimullah thot çdo dyrë që kanë të t hapura këto janë haramat këto janë haram që Allah subhanahu wa taala i ka bë haram. Do të thon, i çelë haramat shkoven atona Do të thon, e, ku, e, ajo distanca jote me haramin do të më kon distancë e cila të le mund të kuptoj që nuk je hapës, po je i Sepse moment që e le mund të që je i afërt me me haramin, rrjedhimisht i bëj që edhe je je protagonist i haramit. Je çatypari. Pastaj thot Peygamberi sallallahu alaihi wasallam, Thot, vë dhalik e da'i ala, ala rësi sirat, kitabu Allah. Thot, që i thirësi, që ke, thot, në kryet rrugës, thot, është libri Allah, subhanu ta'ala. Vë da'i min fauk i sirat, e ki qëtu është ajo, esenca që po e me të rejtu, thot, kërsa i thirësi që ke, në bi rrugë, për i nalë që thirëke, thot, është, vë fi kalbi kulli muslim. Thot, këshilu i Allahut, që Allahu e kalon në zemën e gjithë se musliman. Shka o këj këshilusi? O është ndërgjegja? O është aj zoni që ka një renin të i përmena në sobe haram? Realisht, do shta kitë menën të ka pushtu një farë pune. Apo? A të farë procesin e logikimit e kim funksion të një dishka e të keqe, ndërko që ty të menu për një dishka vish me bo, kënena për mrena dhe një farë zoni. E një një farë zoni për mrena. Tash, uh, janë shumë përpje psikologjisë, mi kalzu, që këj zoni brendshme, a është një diçka tjetër kështu më. Na e kemë versionin tonë. Në sa do të të tjerë të japin shpjegimet e tyre, na e dimi që ata i bëjnë shpjegimet e tyre kryesisht mbi praktikat edhe mbi shkencat empirike. Domthon ban provat edhe mundohet mbi bazën e bazën e çfarë me prova me ardhen të. Na kemi edhe shpallën. Na aty ku smuhemi me hinë për një çësave tona na, na ju refero mi shpallës edhe gjejmë të vërtetën e çësave. Thot Hasan al-Basriu, thot inal abda la yazalu bi khairin ma kana lahu wa'idhun min nafsi. Thot robi vazhdon të jetë në hajër. I ka punë të mirë, përderisa mrena vetvetes e ka një farkë këshilltari. Pi mrena i del çka këshilluesi. Pastaj thot Muhamedi ibn Sirin i thot idha arad Allahu ta'ala bi 'abdin khayran ja'ala lahu wa'izan min qalbihi ya'muruhu wa yanha. Thot kur Allahu khairi, një vetë, thot, ja do khairin ni robit të vet, thot mrenaja kurdis, ja instalon një këshilltar i cili e urdhron edhe ndalon. E urdhron për punë të mira, edhe ndalon nga punë tek shija. Thot Sheikhul ju të Taymija, dhe këtë fjalë të Sheikhul Islamit kena më përsërit prap pas disa minuta për arsye sepse e përmbledh kët esencën e çesaj çesaj tematike. Thot Sheikhul Islami thot çu ja dith i madhështor. Thot kush ka nafok me kuptu mirë. Kush ka nafok me kuptu mirë. Thot ka e pas shumë dobi për punë të zemrës ti. Thot çka të jon. Ne na duhet për punë të zemrës. Thot dhe si e mirë kuptimit, edhe perceptimit mirë fill. hadithi, por shumë dijet të tjera nuk kam e, nuk kam e qenë shumë lazëm. Nuk kam e qenë shumë i do të thonë i pash kanë më qenë shumë dijet të tjera edhe dashta të shmangshme. Kuptimin që nuk i din për literaturën ose për gjëratës, po nëpërmjet çdo hadithi këshilltari i zemrës kam më ulzu drejt drejt mirës edhe ka mënal ka me len Allah subhanahu wa taala për të këshijave. Shka është, alaikum shka është tash, që thash, ne e kina verzionin tonë, Që ki këshiltari mrejna, që kjo të ki zoni i brendshën, që ky zëri arsye, që ky zëri ndërgjegjës. Shko është, i bën kaimi thotë, dhe kjo është konstatimi i tij dhe i shumë i sezietarëve thotë, thotë beson që bën fjalë për atë që ka përmend uh, Rasullullah sallallahu alaihi wasallam në hadith që shënoi Imam Tirmidhiu për Abdullah ibn Mesudit, disa dietar thojnë është fjala Abdullah ibn Mesudit, disa thojnë që është fjala Rasullullah. Si fjala Rasullullah, senedi i dhaif. Si fjala Abdullah Mesudit është është sahih. Thotë, Abdullah ibn Sudi, nëse ja atribojmë Abdullah ibn Sudi, thot Rasullullah nëse ja atribojmë Rasullullah sallallahu alaihi wasallam, thot inna lish-shaytani lamma bi ibn Adam. Thot shejtani e ka një lloj fryrje, një lloj frymëzimi, një lloj inspirimi që al shon birit Ademit. Do të vënë një far frymëzimi edhe fillon një far zëri pimrena me të fol, po është zë diallzor. Pastaj thotë, Walil meleki lemme, thot. Po edhe angjulli, angjulli e ka një zë edhe një inspirim të kësaj natyre. Më në të dy të ashe bojnë të vetëm për me t'inspiru. Vën shëjtoni me t'inspiru edhe vën, vën me loqëja. Thot, fa emma lemme të shëjton, fa i adun bi shërri wa të këdhibun bil haqë. Thot, që që kuptan që ashtë inspirimi shëjtonit, thot, premton për pun të këshia edhe qënë ka përgjënjështrimi së vërtetës. Se, verim, për arsye nëse e vëren për shembull një çështë të caktuar, argumentet janë të qarta, po bindë, shpjegimi është shumë i mirë, edhe je i frymzuar edhe i prim për me përgjigjë shtru, s'ki shmërim me pranuar vërtet vërtetë, do po thonë kjo është frymëzim i shejtanit. Ose nëse parimisht këtë ato prirjet edhe parandjenjat edhe përfytyrimet i ki vesh për keq. Edhe kjo është inspirimi i shejtanit. Sigur që është për shembull fjala e bie tek shumë njerëz të ardhmën e shohin shumë zë, vizionin mbi të ardhmën këtë kanë tërë e kanë fukarallë, kriz, smuja, kjo. Kjo nuk mundët më konë për me lëqës. nuk investon kësi kësaj për fytërinjë me shbjërdin të anë. Dëmonë, më që fillon me po të armën shumë keq, shumë zi, shumë të frikshme, shumë me vështirësi, Pa zgjidhje, pa rrugdale, kuptaj që është inspirim i shejtoni. Pas taj thot thotë fe, thotë, wa emma lemme të lmeleki, el fa i bil khejri, wa të bil haq. Thotë, këj zëri edhe inspirimi i angelit, është premtim për hajr, do është mendim pozitiv që kam do të gjithçka shkon ka e mira, edhe thot kam u në interes të pranimit të së vërtetës. Në interes të pranimit të së vërtetës. Thot fa man wajada zalika ja faly'lam annahu min Allah. Thot nëse dikujt i që çka e dytë, le ta dië se kjo është prej prej Allah subhanahu wa taala falyahmadillah. Ja thot le thersire doj le ta fandon Allahun. Do të thonë jo un jam uh, adresa mire, mund që më e mirë e mundshme ku varet me laçja. Se me laçja s'vën të të këshit, vën të natë të mirë. Edhe bëh kjo dhe mundon ja, ajo ajo lloj frymëzimi. Po me me atribut këtë mirësi Allahut subhanahu wa taala. Thotë: "Wa ma manjada al-ukhra falyata'awadh billahi minash shaitanir rajim." A nëse dikur gjën diçka tjetër, i gjën këtu frymëzimet e shejtanit, thotë le ti kërkoj Allah subhanahu wa taala mbrojtje. Tamam. Çka thotë i Kaimi? Thotë i Kaimi thotë që çu ky zëri i melaçës është për qëllim tek çaj këshilltari që Allah subhanahu wa taala e lë në zemrën e gjithë. Thotë kështu bash fjalë për fjalë, më thotë huwal ilhamul ilahi biwasitati almalaiika. Thotë është frymzim, frymzim, është frymzim hynor që sillet tek robi nëpërmjet engjëve. Nëpërmjet engjëve. Engjëjt e luajn rolin e transportuesit, transferit kurse realisht ilhami, domethënë frymzimi është prej Allahut te barekuta. Tamam. Tash, që ka na vynë këj mua betë, që këj këshiltari? Që ka na vynë nësë i parashtromi dy pyti? E para, nësë në të shka që sështë investimi jemi, unë së të thiri me lachin ma më më fërmizot. Nuk më jone me komuniku me Android, apo veni me më folë, aspo veni me më folë. Edhe është e pa, e, e, pa kapshme dhe e pa lejuashme, pa dyshim. So, që ka he, kjo që është janë temë në smujave të zemrës? Hendur më vlezër se nëse nuk është investimi joti, ardhja Angelit, të kone të këti, të ajë të, të këtjetëri. A mundët më konë të kajt njejt? Nuk mundët më konë. A kemi argumente që nuk mundët më konë të kajt njejt? Po. Cilë është argument? E për përshamu një hadith të Imran i Bën Husejnit, edhe normal, këshemull e që është Imran i Bën Husejnit, thot i bën ka jemi kjo kulmi, nuk shkë. Dhe më thonë, jashtë taborit aborit për nga merve, të qifti jonë, kjo kulmi. Ka që ka ndohë Imran i Bën Husejnit? shumë e ka pasën, ardhën e enjëve, për me frimzu, e për me shoqnu, derin sa i kanë dhonë selam. Derin sa i kanë dhonë selam i mëna një Husejnit. Dhe kjo të regon që kjo është shkallë shkallë. Në më thonë, si se cili musliman e paska ka kapak këtë farë u aidhin. A tha, për Ameris, së vallohës më hadithin e parë, se kjo është tek zemra e gjdo muslimonit. Ta bom, a munët më konën, zemra e donjonit për pre neshë, në të njëti nivel që shukon e bubekrit ose tjetrit, ose imani mosejnit, nuk mundot më konë. Redhimisht, Pasuria dhe qilëtërsia dhe ngritja e zemrës, a është pa vepra a me vepra? A është me vepra. Shëtë që na, nuk e thirmi me loqën, kushtimisht me me gju, ose këtë frimzimi nuk e tërheqmi me gju, me po veprat e tona janë sebe, prej sebeve që Allah subhanu ta'la qënë të asaj këtë frimzim. Dhe në dhonë, sa ma i devoqëm, sa ma i mirë, sa ma zemrën e pastër, sa ma shumë ki me pasë frimzim. Sa më shumë kemi pas frymëzim prej mrena, kemi nit çka zonin, edhe kemi tu shumë stabil, shumë në rregull në rrugën e Allahut azza edhe mos me pas rrezikshmëri të devimit të kësaj rrugë. Çu shi kanal është një thot Imran ibn në hadithin e shënim me muslimin thot, o qad kan yusallamu alayya hatta ktawaytu fa turiktu thumma taraktu al-kayfa ad." Thot, "Vishim me lashët edhe më jepshin selam." Derin sa, e bona kejin, kej është form e keni besoj që keni dëgju, që quhet kauterizmi, që është nëpërmjet djegjes mushru, domethënë me djeg çelizat e, e këshia, kurse kjo e dënë që në shariat është në esencë lejuam, mirë po ka dha ditë që japin me kuptu që është e papëlqyer. Thjesht e gaboni vepër të papëlqyer. Edhe sa thot, thot pa ta mrrë dënçat e djegjes sa çmë të më jepshin selam. Thot e bona kein, s'ka bë më mjeku me një metodë tjetër, jo me kët. Thot më unal selam. Pastaj tha e lash kët metodë të mjekimit, prapë më kthy selam prapë më kthyë selamin. Do më thonë, për një, më, për një vepër, s'po thamë për një mëkatë, për një vepër që s'u kanë e nivelit të ti, këj u kanë me një fetari tjetër. Këj u kanë me një fetari tjetër, këj asë këtë su të shme bëmë. Bon. Për shkak që saj, ju ka nalën, që kjo gradë, që kjo vlerë, dhe që kjo, kjo përzgjedhje. Se përgjë e dini, atë fjallën që ka përmeni për ndrejgjepi, atë iso prej, selef, prej djetarët ma që kanë thonë, nuk është njëjtë, mi bo më katë, mbretit, prej largë, edhe mi bo në barë mi bë prej larg, tash më shumë ti je kundërshtar i një mbretërie të caktuar, ku diun çka. Edhe mbo ki mund të i mbret këtë me një me një, territor tjetër të, të largët. Edhe ti shumë shtir fol, po vallai nuk të merr shumë seriozisht. Sepse je larg. Mirpo më shkon mi hin na bar. Edhe pi na bar më thon nuk po du të ngu. Sha Dubai. As meron Pa Po dyshim që është më ron. Kështu sa i thotë po ndrejevi. Këta shkan mafetosh, ma ma kanë më musliman. Shka i kanë kuptuar dëgjona më mirë. Kan hin na bar të mbretit e pina mbart në bretit, mi bo disa gabime, është ma e ronë se saj që i ban, prej së largu. Sëpse e të regon një lejsh për që Allah s'pën o tala nuk e do. E të regon një lejsh për që Allah mundët mu idhnu fartë. Tash, i mani i bonisejni, u kon, radiallu anë, u kon me një pozit në alë imanit, që taj nuk u dashtaj me bokejin. Ju kanë largu. Ose një shembol tjetër për me kutu dhe ma mirë. Ju edhe një që për amiri, sallallahu alai sallam, Këto hadithe janë të shumta që në 100 djetë që shëndajme Buhariu Muslimi për Xhabirit radhiyallahu anhu, pe Amiri sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar që ai i cili ha çep ose hudër, mos të në xhami. Apo? pse mos më në xhami? Sepse i pengon të tjerëve. Mirë, por nuk ka se i pengon vetëm të tjerëve, po i, për, i pengon edhe i pengon edhe angjëvë. Por sa pe Amiri sallallahu alaihi wasallam kur se ka se ai nuk e ka konsumuar, eh, domethënë këto dy perime sa tha kul i ka thonë ati sahabijet që kanë me ta, ka thonë, kul fe inni unajji men la të unajji, thotë. Thot, ti ha mune sa asot se une komunikoj me ata cilët ti nuk komunikon. Ose me një transmitim tjetër që e shënë me Mahmedi, që thot, për me sër Allah e Selam, <tot> kulu inni lestu ke ahadi minkum, inja khafu en udhja sahibi, jahni il melek. Thotë, Johani, thotë, se unës jam si puna juve, në jam pak më ndryshe, thot, kam frikë, mos ti pengoj shoku tem, thotë, e ka për qëllim, që e në gjëllim. Me lëa Për, eh, kë, po flasë, kjo me e frimzimit, Apo? Ose ky frymëzimi, s'po thonë me laçi. Largohet tek dikush për shkak të një me kruhe. Në i dërgu Allah sallallahu alaihi wasallam s'ka dashme shqetësu me erën e hudrës. Imagjino me bë me ardh frymëzimi edhe në zemër o të kalbë hasedi, o të arë edhe mykt, o të arë edhe kalbësin, e mendimalsi. Këtë ju ne, imagino kitës e zemës që mundën me pashlu rraj edhe u bo aty moqalë u bo aty ligatin, ere kundërmimi, jashtë zakonisht i keqë. Që është të mërmenja? Që ki fremzim? A është i fuqeshëm? Ky shkon të ra. Ky shkon të ra. Edhe si rëdhim, e, qisa i rami, vlazni, mësë anena neve në ndodhë kush, në ndodhë shumë herë, ku ndodhin fitnët, në e kalzum ligjatën e kaluar që, dhe amene i sëllallahu për zemën e pasë, shë ka thonë, la, la të durruhul fitne, ma damet i sëmavatu e lard nuk i ban dam as një fit në satje toka dhe qëllu. Kurse në realitetin e vlasnive ton, një fit në në qytetit me ndodh, veç më rëjnë të në menjer. Në është infektu dikush, veç e kina pa po dhe në mesin ton kush është infektu. Dhe jo vetëm kaqë, edhe në kontinentet tjera, një, një fit në ndodh, në Azi, një në Afrikë, vesh kur të shifsh di kush e ka, e ka gëldit atë fitën. Pse Allah subhanahu wa taala nuk të ka frymzuar që vetëm tonë kadave se kjo sunet nuk ka vërtet. Pa më parasysh që s'ki pas nevojë të mingu 100 ligjërata. Për këtë arsye çtu po duhet të bëni varet që, që, që kohëve të fundit për shembull, mënojnë që, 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 që fetaria e vërtet në nën kupton me ngush shumë, nuk është e vërtet. Ai shkako për një me Allah subhanahu wa taala i mjafton ligjërat. Për një çështë të caktuar për shembull. Ti sun rre, sun rre vetëm me dëgjuesën në vesh të ngut derse për me mujt. I lash dersët edhe un devio. Jo, ti e ngoni ders, e kuptove të vërtetën, e kuptova që është për Allah, e kuptova që për Ames ose apo për gjithë. Ju e dini sa shembuj, sa shembuj sahabeve kanë ardhur prej viseve të larta prej Medinës, ka e ka pyetur Resullallahin edhe kur mos e ka pa. Po? Edhe Resullallahi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kam i hyrë në xhenet, kam kynxenet, A ka qenë premtim i pavërtetë? Jo, se ushtit se kanë kuptuar mirë, e ngon edhe mamë e ngon edhe ma, tash, e Tash, një javë më, dy javë së më, një javë në fitnë, një javë në ulzim. Kjo nuk është e mirë. Pse nuk po ndodh çka ulzimi i dëshiruar? Zakonisht dietar thojnë për shkak të smundjeve të zemrës. Dhe pse ndodh te disa njerëz? Istiqamia dhe thebati nuk lëviz 20 vjet 30 ka, për shkak çesaj të brendshmës. Kë çdo më vjet. Edhe për asojë na do tash me bin vetën që duhet më morën edhe me len Allah subhanahu wa taala me formu. Shoqësh e ulisë në me çat fjalën thash. Kush e kupton mirë këtë hadith? nuk do të ketë nevojë për shumë dije të tjera. Nuk do të ketë nevojë për shumë dije të tjera. Kjo nuk është ë ftohje për elmit. Sa më shumë që dish elhamdullah, më po sa më shumë dish, e sa më pak më punu, kjo nuk ka rregull. Sepse i ti shtu argumentet e, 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 e provat kundër vetvetes. Do të sa më shumë me ditë edhe rrëdhëmisht me kthy ata në realitet. Tash, nëse më me çka fjalën e Sheikhul Islamit që ky hadith ka më të mjaftuar për shumë dije të tjera me gjuhën më bashkëkohorës, me gjuhën e mjekësisë, në një formë i bëmë kon kjo një farë imuniteti. Një far detektori. Moment që ti ballafaqohesh me një të pavërtet, e detekton sistemi. E detekton me një që kjo virus. Kjo është fitne. Kjo është shubhe. Kjo, kjo është dyshim. Kjo është e Kjo nuk është e qartë. Tash, a duhet do të mos së të thon herë që ti ballafaqohesh me diçka të dyshimt, me pas kontakt me një hoç, me pas një vëllim libra me çdo një çosh, jo. Çu që kanë mbajt fen njerëzit në kalumën ku ndoshta edhe kontakti ka qenë edhe i pamundur me shumë njerëz dëshëm me shumë hoxhallar dhe me shumë literaturë, po janë kon më musliman, më fetar, më të qëndrueshëm, më stabil sa shumë djamtri që rrin gjithë ditën në ambientin e komunën më mësu. Pse detektori edhe çka imuniteti ta takoni fort. Edhe në moment që kanë i batilin e ka identifikuar si batil. Është një hadith që dëshmon çka thotë Tasnoi Imam Ahmed dhe Imam Darimi ne u thotë çadithi është Hasan, privabi sa ibn Ka ardhur pe Ameri sallallahu alaihi wasallam me pyetën për një mesel. Edhe thot Rasullullah sallallahu alaihi wasallam i thot Wahabi sot i thot gjithë të tesalu anil birri wal ithm. A ka ardhur me pyetë për të mirën apo për të keqën, Për devotshmërinë apo për mëkatin? Edhe thot qultu na'am. Ka marr për kët. I thot Wahabi sa. Thot, thot Rasullullah sallallahu alaihi wasallam thot istifti qalbak. Pyetë zemrën tonë. Pyetë zemrën tonë. Pastaj i البر ما إليه النفس واطمأن إليه القلب فت أميرة دوتش مريا هلالي أسيقورتا وشت آيات زيمرا رين رهات زيمرا دا رين رهات بس والإثم ما حاك في النفس فت مكاتي تاكرياني الله قريثيا من شبيرت نكشت نكي فت وتردد في الصدر أكوني الله دريده يعني الله يكون ديا ن... وإن أفتاك الناس وأفتوك do të pa më parasysh se sot të japin njerëzit fetva. Dhe kjo tash kthehet në realitetin jon, që po duam të insistoj gjithherë me, gjithher me përsëri se nuk jena të vol për një kategori që se kena këtu. As nuk jena të vol për një kategori që jeton me një shtet tjetër, jena të vol për vetveten. Do të thonë, na at disa shpesh insistojmë me nxerrën për fetvajen mbaz të dëshirës tonë. A lejohet edhe sepse kështu e kështu i bën ja dhot sepseja për me shumë të nxjerrën që lejohet. Sepse nuk është shumë i sigurt a ka me pranu nëse thot jo, haram është. Edhe tash, halalin të cilin ti e nje halal, a është i dyshimt, a është që ta kryon një lej dridhe në zemër, një lej grithja, jo, e sigur ta nuk të ka. Aja e dyshemt a po, harami po, më po, e keqja po. tamam. tash, nëse më rrinë një zemër e muslimonit, me pasën derin që ketë nivel detektorin e fuqeshëm, cilat janë gjasat e devimit, po rrëdhimir të cilat janë gjasat edhe mu denun ditën e gjukimit. Mon e ki ma shala të barak që e pyt zemën, zemën dhe të zban. Edhe ja qilon. E qilon, thot ablaj Mesudi, e ka të smuji ma Mahmedi, thot, ma ra ahul mu'minu në hasanen, hua inda Allahi hasan. Thot, qka e shofin besimtar, një sen, e mirë, të këllohë është e mirë. Thot, wa ma ra ahul mu'minu në kabihan, hua inda Allahi kabihë dhe shka e shofin besimtarët një sen që është ju e mirë, e keqe, të ajo të ka lau është ashtu, është e keqe. Për cëllë besimtarët u folë? Për të vërtetit. Për të vërtetit. A mundët më konë besimtar i vërtet një një që e ka zemën të mosht me smundi? Këtu së diskutohet, se Abdullaj Mesudi nuk e shtikton në kontest a falet taj. Se ne kena bof namazin kulmin e fetaris. Jo, jo, namazit të këmuslimant të parë, kryesisht, si namaz farzët nuk janë kam pjesë e garës, sëpse kitë janë falë, kitë janë falë, sështë menu, sa që kanë thonë disa për e që lënë si namazit të këtë diskutimet e hershme, u konë, hipotetik, do se venë do në i që njerës nuk falën, shkaj kjo, do më hënë, ku ka ndodhë, ke që këtë diskutim, ka ndodhë për njerësit që, që është namazit, asë nuk i kanë menu që fit, që do me kryra, pe kryme, asë pe kryme, sepse u kone pa, e pa shmangshme, pa diskutushme. Tamam, ta kit veprat publike, me të cilat zakonisht identifikohet muslimani këta i kanë bo. Por kanë o të folë Abdullah Mesudi? O të folë për muslimanë të vërtet cilat e kanë e kanë jetësu islamin a me zemër. E kanë jetësu islamin a me zemër. Islami kanë thamë më mështet, më mështet më më Allah subhanu ta ala, edhe e jetëson këtë urdër. Nuk, nuk do të më kanë meselja të vekullit, thjeshve shkurt folmi për, për, me, për me, me, me stabilizuen, depresionin ose me stabilizu stresin. Jo, të është edhe kur jemë pikën e qefi dush me ditë se këtë senat në banë të në Allah, subhanë të ta tala. Dush kështu me e tu me këtë bingë, se të është i badet i zemrës. Edhe redhimi mendimi keqë për Allah, subhanë të është më katë, për më katëve më të noja. Edhe tash, njëni elhamdë, Allah, subhanë të ka rrytë për këtë më të gjymëtyrëve. Nuk vjedhë, nuk pjallë kohë, nuk elë namazin e kështu më radhë. A mu ka mendim të keqë për Allah. Cilë është më keqë? kjo është shumë keq. Kjo është shumë keq, do ka gjas për çiket me injë hanam, sepse sa herë që mendon për Allahun subhanuhu teala, e mendon ta zon që s'kam ja, s'kam ju përgjigj, e, ose që kam përmend dietar, një pi forma me mendimit keq për Allahun, thonë, s'kam më thon, dal kjo umen selamet. Çto kam anash kunë të gjithë. Do të thonë trobnu me pastor sumet. Mendon për kanë ty. Mund kjo çështje armëri sumet, ndort kujt është? Ndort Allahu subhanahu wa taala. Nëse ti e ke prënë mendjes E, mileti i kufrit gjithherë ka më koni fuqëshëm, ë muslimant. Kur s'kan më ndalë selamet, Kur s'kan më konën, ata që do të, të, rad, i të i më konën, sundimtarët e botës shumë të rradh, rëndëimisht ti do të ia porshukët kujt? Allahu te barekat. A mundot më ndodh kjo palën Allah subhanu te? Po nuk mundot më ndodh palën apo. Edhe pse falësh, edhe pse i kryjn obligimet e kështu me radh. Tash, këçë kët ë që na duhet më humur me zemrën, e kena një ngjecje që duhet me me rre. Edhe me kët, shpresoj se ta përvendoj. Është ajo që zakonisht kur bimi në anfet në vllazni, kur bimi në mëkate, kur bimi devijime. Shumë pak kena gatishmëri me pranuar që kjo është si pasojë e zemrave dhe fajeve tona. E kena gatishmërinë minimale. Edhe çtu pastaj nis regresi i dytë. Na vesh kena ra nga bim, kena rrëshit, këtu nis e dyta, pse nuk kena gatishmëri me pranuar që fajet e na. Sigur që është për shembull disa fitnë që kanë ndodhur 10 vjetë që në fundit, njerëzit nuk kanë gati të shme thonë, kalar, në, më thonë, "Kada, më në shtoku nai më kaçë, Allah subhanahu wa taala, sum ka rujt për fitness." Apo? Në shtoku nai më kaç, pse unë i kumush gjuhët me urrëtitje me me fjalë këshia, me akuzë, me shpifje, me kujt diçka, më thonë, "Në shtoku unë doni më kaçë kompost." Thjesht vesh me me lanë si hipotesë. Ka gjas unë kom. Jo. Ja. Fajti kanë dietar. Fajti kanë që s'ka pas shpjegime të mjaftueshme. Fajti ko aj, fajt, a, fajt se unë s'kom pas studio me bë propagandën çast Jo, ja, nuk ka fajt. Nëse i kili la Allah trumpi fitnë. Nëse je mirë mrenë, Allah ka me trujt për fitnë e për devime e kështë mëratë. Pra së duje, është shumë, do me thonë se një transmitim që ka përmenë Wahbi në Munebbi, prej popëve të kaluar që njoni prej, prej e, e të maj, kishë bërë shumë ibadet, edhe ishë shuar, edhe ishë dalun, shëtë që një në vetë për ibadet shumët. Edhe ka pas një, një qështë të caktuar që ja ka kërrua Allah të barë këtë Edhe Allah nuk ju ka përgjigjë. Allah nuk ju ka përgjigjë. A para se më bëj lutjen, thot ky në transmetim, thot ka xheru 10ra 10ra javë. Ka xheru edhe ka xheru duke duru. Jo duke xheru me tanat minat, po edhe iftarin e ka hungur shumë dobë, domethënë thjesht më, më jashtë palos, më jashtë përfaqe Allahut, nevojën fukarallokin e kështu me radhë. Edhe më së mëroti s'u ka pranuar doja. Edhe në moment si ka pranuar doja, i ka thon vetë se kam pytye kam. Nëse vetë jam, pytye kiki bodi shka që Allah mos më ta pranoj. Pastaj Allah subhanahu wa taala ka frymzu dikë për për mërëve që u konë të ata dhe i ka thonë, apo një për e njëve kërë dhe i ka thonë, Allah subhanu të ala për thotë kështu. Thotë, jabë në Adam, thotë, sa atu ke hadhi leti e e fia ala nefsik, thotë, o birja demi, thotë, që ki moment ku ti ja bone bajat vetës, që ki moment ku ti i thave vetës, ti e dalash, ti e kon nga bim, fajnë, ki, që ki moment ku e fajsove vetë vetën, thotë, min el, ibadetik e leti më kadë thotë është më e dashur tek unë, më e çmuar, më e vlefshme se ke çato 10 ra vite kot gat që e keni ibadet. Thotë wa qad qad Allahu hajatak dha Allahu tuka përgjigj lutje. A di kush po jenta këto vllazni? Se po ni më dush me pas me Allahun seriozisht me gjithë zemër që më thon kallas unë se kom këtë marr muhabeti për reklam. As nuk e kam për çallëm. Kjo është thjesht um dallaj sum dallaj. Edhe ti ke mu më munduar me çdo mundësi të mundshme me truki derën Allah, Allah, e Allahut, atë Allah më Allah pajtu me ty. Sepse ti e di se kjo është interesi pashmangshëm, ti më do të mos dush me mbrinte te te çaj interesi që Allah subhanahu wa taala më pajtu me ty. Dhe këtu nëse na e fajsojm vetveten, tash në çket moment, ju e dini se Allah është Alamul al Ghyub. Allah i di të gjitha. I di të fshehtat, i di të shfaqurat e kështu me radhë. Në çket moment, Allah subhanahu wa taala le të nol mos secilin vetvete. A është po në zemrat e tona? që na nimi u fajtor për shumë shka. Nimi u fajtor për çdo më shumë mëkate, nimi u fajtor për çdo shumë lloj ngjecë që njët që na ka ndodhur. A do të na lë fak? Çe cilë tash? Në sekond 2 3. Me kuptu. Ka pse për shembull vite të tëra mu më folët, ka fo, më, ka, më flet dikush për më kon 5 vakli, edhe unë alo nuk jam 5 vakli. Për shembull. Ose ai ti di thot, vite të tëra mua më është fol për këtë mëkat, për atë mëkat, unë alo s'e kam lënë. Shakomrena, çe pe pengon. Ose tjetër për shembull e, e kupton që feja e Allahut subhanahu wa taala trashëgohet nëpërmjet sahabeve, tabeneve dhe pasardhësve tyne pe ulemave dhe njerëzve të devotshëm. Edhe ai ka i ka zënë suk burime me do burime anonime. Shëmbonë që Allahu subhanahu wa taala ka sprovu çështën. Do të çka në këtë moment Allahu nëse shet diçka të tillë në zemrat e tona, shpresoj që më kanë shëmbje. Edhe rrëdhëmisht me kalutë faza e dytë, e cila është pas fajsimit, mos më kthej më faji, po me zamësu fajin me me diçka shkaknosh. Allahun te barokta. Po ndryshe ju e dheni pe Ameri sallallahu alaihi wasallam hadithin shonim Muhammed te Tirmidhi u shalban thot hadithu sahih pe Abu Huraira se Rasullullah e ka msuu Bekrin ne bani dua. Mëngjes edhe mbrëmje e keni të dhikri mëngjeset e mbrëmjes besoj që e dheni permend shumica Allahu alim el ghaibi wash shahada fatir as samati wal ard. Shafot azim as punti. Thot thot a'udhu bika min sharri nafsi. Kërkojmë brojtje të këti prej shirrit nëfësit tem. Prej shirrit nëfësit tem kur na pitot shumë me boka do e bu bekrit e bu bekrit i ka thon me boka do na doat nuk e kena fraza. e ke vret shumë njerëz të kthe të tjera 10 ra qindra vite shkojnë edhe thotë, i thot ai do far po nuk e dimi çka thot te na nuk ofe ja kështu Tëna nuk kosh formula magjike lutje Tëna na lutja është për jetim dush me di çka i du thon Mën ku thu, a u dhu bike, min shërri nefsi, ndjeje që i për vetë vetës. O Zot lypi ndim të këtij rujum për sherrit tëm. Sherrit tëm kur lakmoj, sherrit tëm kur jam ndje mall, sherrit tëm ku kam gatishmëri me pranë të vërtetën, sherrit tëm ku knash në atë në çmut knash knosh në atë po tjetrin të përbuzën. Kjo është sherr, a më i nervsit. E tash, kur ky nervs e ka edhe gatishmërin, apo edhe investimin e shejtanit për me rrit keqën, aty bëhet problemi edhe më edhe më tragjik. Lusë Allah në së përnatala me në pasu zemrat, ne në shala prej ligjratë të sash, me mo filomi me smuja konkrete, mirë po gjdo loj smundje, ka në dërlishmëri me këtë dhe ligjratën e së kaluarës. Me këtë dhe ligjratën e së kaluarës, për asyje se nuk jena të bëtë diagnostifikim, edhe vesh me kalzu, sigura, atë tabiatin, e dini një pjesë e shqiptarve që e kanë, kur livdojnë që janë smut. Kini po disa njërë, për shumë, janë njëzën, sahapa i për është si forme, si mu krenu si janë mirë jo, nëmë një më mesmuja për me i trajtu, me i mjeku edhe me lënë Allah të më mrejtë dhe të shërimi. Asra Allah, wasallamu barakallahu, baraka, la Muhammad.